O gjinderuar, jetojmë kone teknologjisë dhe rrjeteve sociale dhe jemi dëshmitarë që këto janë bërë pjesë e për dëshmëri sonë. Cili do të ishte mesazhi juaj për përmbyllje, për përdoruesit e këtyre rrjeteve, apo edhe një mesazh për përdoruesit apo antarët e faqes e Dua Allah? Fillimisht vëllai i nderuar, mendoj se njerëzit duhet t'ja kenë frikën Allahut kudo që t'jenë. Muadhi radiallahu anhu transmeton se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka këshilluar duke thënë ittaqillaha haythu ma kunt. Ke frikë Allahun kudo që t'jesh. Andaj duhet ta dish vllai nderuar përdorues, motër nderuar përdorues e internetit, e faqeve që kanë të, qofshin informative, qofshin rrjete komunikimit social e kështu me radhë. Të gjitha këto dije se për çdo prekje të gishtit në mausin dhe në faqen ku ti prek, dije se ka me lajkën dy krahët e tu që shënojnë çfarë ke prekti dhe ku ke hyti. Allahu e din qëllim pse ti e futi. Allahu e din me kënë ke komunikuti. Andaj për çdo prekje të faqeve që e fut, regjistrohet në regjistrin e librës tënde, që nesër për Allahu xhelleu ala do të japë llogari pse u futë këtu, pse shikove këtu, pse lexove këtu e kështu me radhë. Andaj keni frikë Allahu xhelleu xhelaluhu, qase kjo është një oqean, të cilën ka ushqim të shishëm të këndshëm, por ka edhe peshkaqen që na gëlltitin dhe na shkyjen tërësisht. Prandaj është një shpatë me dy teha. Ose do mbysim veten, ose me pjesën e mbetën do mbysim armikun. Sikojmë se kënd po e mbysim realisht me përdorimin e këtyre rrjeteve. Unë shoh sot përdorim të mirë fill, të mirë, por në anë tjetër edhe mëzhgënjen. Shpesh herë do të thotë një përdorim apo tëm me drejt keq përdorim i këtyre rrjeteve nga ana e muslimanëve. Duke kontaktuar vajza me mashkujin në mënyrë jo legjitime, duke u futur në faqet pesta të dyta atje, duke provokuar epshin e tyne, duke pozuar me foto të ndryshme kështu më radh, çfarë të duhet kjo? Nuk është kjo e nevojshme për të përfituar nga ajo. Foto përfito atë që të duhet dhe del nga ato. Gjithashtu përdorimi i këtyre teknologjive nuk duhet të jetë në llogari të obligimeve të tjera. Dikush rrin me orë të trambi internet e ik namazi drekës, namazi sabat, namazi kindis, apo me orë të tëra duhet komunikuar me tjerët, ik koha për mësim, për studim, sa njerëz kanë ra apo nga niveli i mësimit kanë ra poshtë për shkak të përdorimit të tepërt të internetit. Prandaj këshilla ime e dytë është me mas, përdore, por me mas, përdore, por jo në llogari të obligimeve të tjera që i ki, obligimeve ndaj prindve që i ki, obligimeve ndaj gruas. Ka njerëz që me orë të tëra rrinë në internet nuk ka kohë me gruan e tij dy fjalë me i bën. Ose gruaja rrinë në internet me orë të tëra nuk ka kohë me edukuar fëmijët e saj një sure më mësu. Ki frikë Allahun azza xal, përdore me mas, përdore sa duhet. Nisi sikurse ushqimi, sikurse pija, nëse teprohet bën dëm, edhe këtu nëse teprohet bën dëm. Dhe gjithashtu dua të them se këshilla e tretë është që alhamdulillah tash ka faqe të mira, mos e provoko veten në të fundit dikun ku ka dyshime, ka dilema. Mund të duket në aspektin e së faqe islame, por mund të jetë e strëmbushur me dyshime, me dilema, me material fatkeqësisht deviant, që devian një musliman, duke prodhu informata, duke publiku informata të dëmshme që nuk ndërtohen në fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe mendoj se faqja Dua Allahun për atë sonë e kam pa dhe kam përcjell. Apo mendoj se është një faqe e pastërt që duhet njerëzit të hyjnë atë faqe, të lexojnë, të përcjellin, sikurse edhe faqe të tjera si motra të faqes e Dua Allahun. Dhe për përdorues gjithashtu faqes e Dua Allahun, mund t'ju them për ta një këshill. Dhe gjithashtu për përdorues e faqeve të tjera islame që janë, ju këshilloj që të informoni të afërmit e juaj, sa nga miqë tanë, nga shokët tanë, nga të afërmit tanë, nuk dinë se ekziston një faqe e Dua Allahun, ose nuk dinë se ekziston një faqe të tjera që ka emër islam e që ka material të dobishëm. Vllai dashur, prapë të mirë të tjerët, mësoni të tjerëve. Sot ndoshta nuk kemi mundësi, është e pamundshme njerëzit t'u mbyllim derën e Facebook-ut, është e pamundshme, nga se ai derë jo që është hap, po është thy nga vërhimi i madh i njerëzve. Andaj njerëzit do të qasen internet, do të qasen Facebook. Nuk prish punë që një material të dobishëm që e ke dërgoja në rrjetin ose në adresën e mikut tën, vllaut tën, motrës tënde, miqës tën, dajës tën, djalit dajës, kënd që kin nga të afërmit, dërgoja. Për hapet mirën. Letimi ne ata që bashkëpunojmë në punë të mira. Mos tjetë ekzistimi i faqeve islame në Facebook, një arenë e përleshjeve, një arenë e konflikteve mes vete, se kush po merr më shumë njerëz, kush po është më i lavdruar, jo. Por unë mendoj se ajo që është obligim për të gjitha faqet islame në Facebook,
është obligative për ta, që ta jetësojnë praktikisht ajetin e Allahut në surën Al-Maide, ku Allah gjellërat, wa ta'awanu alel birri wa taqwa, ndihmoni, bashkëpunani, në punë mira dhe në devotshmëri. E mos u ndihmoni në mëkate dhe në armiqësi. Andaj unë kam një faqe, ti keni një faqe, e ka një faqe, kjo ka një faqe, shkëmbej materiale, apo bëjmë bashkëpunime, pse një faqe si e du Allahun, nuk e merë një projekt me bashkëpunu për shembull një faqe tjetër, për me rrit numrin, për me rrit mundësinë e departimit të kësaj. Në këtë kjo është një çështje që na duhet ta bëjmë. Ata që janë në sherr nuk hezitojnë asnjëherë, do të bashkëpunojnë në forma të ndryshme për ta plasuar një ide të prisht dhe devijuese për njerëzit. Edhe ne duhet mendoj që të gjithë bashkëpunojmë, ta përhapim këtë hajër dhe të jemi prezant aty ku janë njerëzit, e jo të ikim pe njerëzve, por të jemi me dinitet prezant, të jemi me devotshmëri prezant, të jemi me mësimet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam prezant, që krejtë bota të shë se si na ka mësuar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Edhe në këtë rrafsh si duhet jemi korrekt, jo me mashtrime, jo me mashtrime, jo me vjedhje, jo me vjedhje, jo me gara të pandershme, por sikur s'na ka mësuar Allahu xhallahu ala që të bashkëpunojmë punë të mira me punë të mëdha. Tek e fund ta dim, tek e fund ta dim, mund të rritet numri shumë atje, mund të bëhet 500 mijë, 1 milion, por nëse Allahu nuk e pranon, çka na duhet? Çka na duhet? Sikur se ka thënë Fudhal ibn Iyadi, thuaj ju atyre që bëjnë për sy e faqe, mos u lodhni. Edhe unë them atyre që garojnë për numra, garojnë për statistika, mos u lodhni. Nëse ke prit Allahut dhe kur rritet numri i antarëve në faqen e juaj, gëzoheni për shkak se po rritet mundësia me depërtuar mira, kjo është hajër. Por nëse gëzohemi se po rritet numri dhe tash ja kaluam faqes tjetër, nëse kjo nuk është e ndershme në koordinatorë. Prandaj ti jemi të sinqert, kemi frikë Allahun xhallahu ala dhe të mundojmë që ta përdorim për hajër. Përndryshe, më mirë është më mbyll, sesa më vazhdu me përdor e tjetë ndëmin ton Allahu na ruaj.